E mbani mend gjihanin tek fate të kryqëzuara ja cila është kruajti në jetën reale, pas kanë edhe një djalë. Seriali Fate të kryqëzuara u rrëmbeu zemrat e ndjekësve edhe teleshikuesve shqiptar. Personazhet kryesor të këtij seriali janë Gjihani dhe Gylsereni. Në serial trajtohen zhvillime interesante, ndërsa dyshja fillojnë të dashurohen me njëri tjetrin krejt spontanisht. Emri vërtet i Gjihanit është Erkan Petekaja, ndërsa familja e tij në jetën reale përbohet prej bashkëshortes e cila quhet Didem dhe djalit Kanos.